Me muzikën kam filluar të merrem që në moshën 13 vjeçare. Si për krahas kam pasur prindërit e mi, ata më kanë ndihmuar çdo herë, pastaj jo veç me muzikë, gjithashtu jam marrë edhe me drame, me aktrime. Honey, I know, time for change. Dy vite më parë jam eliminuar të vilat dhe shpresoj se do të prek finalen, ajo është ëndra ime për të cilën kam ardhur përsëri këtë vit, kam punuar shumë dhe shpresoj se do jem në final. Dy vjet ke pritur që të vish përsëri në X-Factor, për ty ka qenë më e lehtë sa për konkurentët e tjerë. Çfarë ke ndëruar kur e shije X-Factorin nga ekrani? Edhe çfarë ndjen sot? Kam ndëruar normal ty në finale, ti ta shijoj atë finalen, atë skenën, gjitha ato bukuri që i kanë netët live, që i kanë netët live. Dhe shpresoj se do e kem fatin edhe këtë vit unë t'jem aty. Cila është kënga? Kënga është Journey Open Arms. Dhe ky është leutrimi që do të shkoj tani përpara tunës për të prezantuar me këngën e ti. Shumë sukses të urojmë. Faleminderit. Ishte goxha mirë edhe mua, nuk e di. Shpresoj që Leotrimi të jetë një nga fituesi. Leotrimi, tregu si vajti. Mendoj se mirë tani mbetet në duart e tunës edhe Marizës. Shpresoj se edhe është maksimumi, nuk tani. Ke shkrir nga emocioni apo nga dielli? Edhe, ma shumë nga emocioni, po edhe nga dielli.